Kuar pjesëmarrës. Sot është një ditë disi e veçantë për shoqërinë kulturore artistike Mirdita. Jo për faktin se po bëjmë një aktivitet kulturor pasin historik në aktiviteteve tona tashme në regjistruar shumë të tjilë, po thuen gjithë trevat e hapsirës markomtare, por se sheshja Badoqi si shumë herë është zbukuruar martë, por si asë një herë tjetër është zbukuruar me një artë disit veçantë, si që është arti i Benelit. Shoqëria kulturore artistike Mirdita gjithmonë është në kërkim të risive, realizon aktivitetet ndryshme larg tradicionalitetit, mylles në salla me fjalime që duken sikur flet me vete. Ja pra sot, padyshim, është një risi në Mirdit, me një aktivitet të llojit veçantë, pra një ditë ndryshe. Ka një eksperiencë botërore për shembull, dihet që në Paris 4 km gjatësi në trotuare janë me qindra mira piktura, po kështu në Sankt Peterburg mbi 7 km anës rrugëve janë ekspozuar vetëm piktura, pra është një eksperiencë botërore. Në këtë sens, sot po shikojmë këtu një ekspozit në piktur nga Pjetër Marku me mbi 160 piktura. Aktivitetit ton ju bashkëngjit dhe artisti Gaspër Nikolli, piktor nga Rreja Zezë e Rubikut, i cili jeton dhe punon në Lezhë, është specialist i pikturës dhe mëson piktorët e rinë në qendrën kulturore të Lezhës, të fëmijëve të Lezhës. Vjen me 8 piktura. Po kështu në ekspozit vjen dhe piktori i vogël nga Ndërfushazi, Gjimi Qupi, me 40 punime të tij. Në një pikpamje, moshat duken me distanca ekstreme, por arti nuk një mosh. Arti është një talent i lindur, por dhe ushtrimi i tij është kulturë, por dhe arsimim. Një element tjetër i ditës sot me janë paraqitja librave të autorëve Prenc Subleshi dhe John Marku, me një krijimtari të njohur brenda dhe jashtë vendit. E natyrisht, Shoqëria Kulturore Artistike Mirdita paraqet tu dhe produktin e saj më të rëndësishëm, revistën Mirdita, por dhe albumin me piktura të Pjetër Markut, si dhe revistën gjermane që i kushtohet një numri plot Mirditës tonë nën kujdesin e etnologut Andreas Heming. Për t'ju lënë të lirë në ndjekje këtij aktiviteti, falenderojmë të gjithë ju pjesëmarrës për këtë ditë kulturore. Faleminderit për vlerësimin dhe mbështetjen që i bëni Shoqërisë Kulturore Artistike Mirdita në aktivitetet e shumta të saj, si në Tiranë, Lezhë, Kukës, Prishtinë, Tetovë, Suarek, Klin, Prizren, Gjermani, Zvicër e të tjerë. Faleminderit. Atëherë, ju falenderoj për ftesën që më keni bërë. Jeni të lirë, mund të vazhdoni të shihni ekspozitën me në krye piktorin e shquar Pjetër Marku. Aq, ishte, fjalët janë aty. Faleminderit ju të gjithëve. Mirarshi në aktivitete të tjera. Faleminderit. Tashi, të lirë me vizitorë.